Nderimet po bëhen për Arben e Kosovës e Qiraj nga banja i Stogut. E aqë sa ishin krenar me të birin, në 20 vjetorin e vrastis të nëzare të ti, familjarët e 28 vjeqarit po shprehen krenar me emrin Qëbarte. Nuk ka qenë lirë në atë periudhë për shamëll, si idol që kam pasë Kosovën, apo edhe si simpati që kam pasë Kosovën, shumë edhe të rëthinëve kështu ja kanë lonë emrin. Emrin Kosovë, këta e kanë trasheguar të këtërnejnë si shumë familje tjera nga rëthina i Stogut. Kjo veçanti si pas një publicistit e moqëm është karakteristik, pasi si rajoni Dugagjinit kanë bajtur gjallë në gjdo ku kontaktet me Shqiprinë. Kjo lidhët natyrisht me atë dëshërin për të përjetësu dhe manëm diçka që simbolike e Kosovës. Me emrin që bartë pëmburët edhe një 19 vjeqar që u pagëzua kështu për një arsye të fortë. Emnin ma kalon nëna ime, kem dosht tanë që mu largun në mërgim. Ma kalon emnin se emnin Kosovë puna që edhe nësi largun në mërgim që kjo emnin a bjena pet që jemi Kosovar. Tradita e emrimit, sikur emri i shtetit më të ri në Evropë, si pas Istogazve, po vazhdon edhe në ditët e sotme.